fëmijë ka hyrë në pubertet në moshën 3 vjeçare. Një fëmijë 3 vjeçar nga India I është nënshtruar ndërhyrjes kirurgjikale në trup. Për të shëruar nga puberteti I hershëm, ati I kishin ndodhur shumë ndryshime në trup. Ishte trashur zëri, ndërsa në fytyrë I ishin paraqitur akne. Fëmija ishte vetëm 18 muajsh kur prindrit vërej të ndryshime fizike që zakonisht nuk fillojnë të shfaqen së paku para moshës 10 vjeçare. Veç kësaj, ai ka filluar të shfaqë dhe sjellje agresive. Mjekët kanë zbuluar se hormonet e voglushit ishin shumë aktive dhe se vuante nga puberteti I hershëm, çrregullim që haset shumë rrallë. Puberteti hershëm ndodh si pasojë e prodhimit anormal të hormonit estrogen, shpeshherë si pasojë e dëmtimit të trurit apo ndonjë çrregullim cerebral. Është shumë më I shpeshtë te femrat. Për shembull, femra e cila është bërë nën në moshën më të re është Linda Medina nga Peruja, e cila në vitin 1939 ka lindur fëmijë, ndërsa mosha e saj ishte vetëm 5 vjet e 7 muaj. Pasi zbuluan se kishte inda normal në hipotalam, një pjesë e trurit që rregullon hormonet, mjekët e kanë operuar për ta larguar atë, pasi që terapia antihormonale nuk kishte dhënë rezultate të suksesshme. Nëse zbulohet në kop, puberteti I hershëm mund të mjekohet në tërësi me anë të mjekimit. Ka deklaruar njëri nga mjekët që ka marrë pjesë në këtë trajtim.